Për të ndihmuar sipërmarrjet e reja inovatore në Shqipëri, por edhe zhvillimin apo rritjen e mëtejshme të atyre ekzistuese. Ministria e Shtetit për Sipërmarrjen dhe Klimën e Biznesit dhe Agjencia e Startup Albania hapën thirrjen për bizneset që duan të përfitojnë nga grantet për 300 milion lekësh të vëna në dispozicion për vitin 2024 nga qeveria shqiptare. Kushdo që ka një ide inovative për zhvillimin e një startupi, mund t'i bashkohet garës për mbështetjen financiare e cila do të zhvillohet në tre faza. Ne mendojmë dhe të gjithë bashkë, në gjithë konsultimet që kemi bërë me njëri tjetrin, mendojmë që kjo është një ndërhyrje e pritur, e shumë pritur nga komuniteti startupeve, kishte 2 vite që qeveria shqiptare nuk mbështeste me fonde, ndërkohë që kemi pasur një mbështetje, pra ka pasur një thirrje, e cila u hap në muajin nëntor, nga EU for Innovation, megjithatë dhe ajo vinte mbas një kohë relativisht të gjatë kur nuk ishte mbështetje me grante për startupet, për sipërmarrjen inovative. Ne urojmë që ky të jetë një instrument i cili t'i shërbej një pjesë të konsiderueshme të ideve apo të sipërmarrjeve që tashmë operojnë në treg. Megjithatë, puna jonë nuk mbaron këtu. Ibrahimi nënvizoi se për këtë qëllim do të punohet për më shumë ndërveprim me startupeve edhe të tërive. Disa nga shtyllat kryesore që strategjia prek janë tre shtylla kryesore në fakt, është sipërmarrja inovative, e cila synon që të ngrërë dhe të ngrërë institucionet të cilat i shërbejnë sipërmarrjes inovative. Kemi shtyllën e zhvillimit të sektorëve, tashmë qeveria shqiptare po punon për një strategji të smart specialization, megjithatë faza identifikimit të sektorëve që kanë nevojë për inovacion tashmë ka mbaruar dhe janë pikërisht ato sektorë të cilët do të synohen të mbështeten dhe ndërmjet fondeve që qeveria do të nxjerrë her pas here, po dhe ndërmjet instrumentave të tjerë që ne do të ndërtojmë me qëllim që inovacioni të shkojë aty ku ka më shumë nevojë. Drejtori i agjencisë Startup Albania Arjan Meri u fokusua tek prezentimi konkret i shpalljes së thirrjes për mbështetjen e sipërmarrjeve të reja dhe ekzistuese. Ai tha se së shpejti nis fushata e komunikimit në rrethet e Shqipërisë për të ftuar të rinj të bëhen pjesë e garës. Ndoshta kjo që do them unë nuk